është inauguruar stacioni i përbashkët hekurudhor mes Shqipërisë dhe Malit të Zi. Në ceremoni ishte Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, i cili vizitoi pikat e kontrollit kufitar në Tuz, ku funksionon edhe dogana dhe policia. Kjo pikë përbashkët e përpunimit madhrave dhe njëkohësisht e trajtimit e regjimit doganor dhe policor duhet të jetë për gjitha pikat që ka Shqipëria me Malin e Zi. Ajo që kam pëlqejur sepse një funksionim shumë i mirë për gjithë transportin e kurudhor, një transport i cili meriton më shumë vëmendje, është një transport i lirë dhe ajo që ka dëgjova dhe që u kënaqja është që volumet e transportit e kurudhor, pra shkëmbime tregtare mes Shqipërisë dhe Malit të Zi për madhrat që vijnë dhe nga vende të tjera që po përdorin e kurudhën, po rritet nga muaj në muaj. Kemi aplikuar dhe me projektet përbashkëta në Bashkimin Evropian për të përmirësuar pjesën e investimeve mes Shqipërisë dhe Malit të Zi në mënyrë që kurudha shqiptare të rrisë volumet e saj të transportit. Ky është shembull i mirë i bashkëpunimit mes vendeve dhe së bashku me Malin e Zi do të aplikojmë për projektet përbashkëta në mënyrë që të gjitha nyjet tona transporti, si transporti hekurudhor, ashtu dhe i rrugor, të jenë shumë eficient. Hapja e stacionit të përbashkët është vlerësuar si sukses dhe si modeli vetëm në rajonin i cili lutet të ndiqet si shembull nga të gjithë vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor.